Çdo gjë do vi nga ne, se nuk do presim të na sjellin as të jashtmit, as BE-ja, se doli dje kryeministri tonë i nderuar dhe tha ka edhe diçka, se ushojnë protesta me fëmijë. Nesër më shumë. Do doja t'ju thoja dhe diçka. Është e bekuar Korça Lule që i la pasuk shokët dhe shoqet, duhet të themi në këtë rast, dhe si trimem mbi ballu sule ta paçim përjetua. Kjo është Korça jonë. Dhe ju besoj se e kuptonin, ndjehuni pak krenar sot, ja kalofshi mirë. Falenderoja. Si e morën pushtetin, se si njeru bën me një palë dhe pastaj me palën tjetër. Këto i harruat besoj, sepse gjithmonë kështu funksionon. Ju dhe unë bashkë që kemi kujtesën aq të shkurtër sa nuk kemi nevojë as të merremi me polemika, as me politika dhe na duket e tepërt, nuk është mosha jon, nuk është për ne politika, jo, për ne është politika. Ne vendosëm atë atje, ne zbojmë kur të duam dhe ai s'ka të drejtë të qëndrojë as një sekond kur populli nuk e do. Ky është populli që nuk e do. Falenderi shumë, nuk dua ta zgjat sepse jam entuziast dhe emocionuar jashtëmase për pjesëmarrjen tuaj. Vendosni ju dhe nesër, pas nesër dhe në vijim të bëhemi akoma dhe më shumë se sa sot. Ne do t'ja arrijmë qëllimit që të luluzojë Shqipëria, kaq. Që duhet të jetë patjetër në piedestal sepse është një djalë që ka vërtet vlera, por nuk i dihen sot sepse e vërteta është që antivlerat po na mundin. Unë jam një artist që mund Shqipëria jonë, Shqipëria e vjetër i ka zbuar, prandaj jemi këtu për një Shqipëri të re. Një duartrokitje për trupa kometër. Shqipëria nuk është në shitje. Dhe sot po e dëshmoni ju. As ty, as Berishës, duam vetëm lirin tonë. Kur fryze firi mera dhe shkëlqen këtë zemrën e zjartë. Fushës në mëngjes kur jam plot me vesë, do qka te parva të qupësë, rëmëtë presë, o nga gjitha do më farë, dua më shumë, Shqipërinë, që të veja puna mbarë, edhe për jetë për jetë linë. Një intervistë e popull më të meni juve si gazetar. E bravo. Ka vetëm Shqipëri, as Iran, as Greqi, nuk ka vetëm Shqipëri, as Iran, as Greqi, nuk ka vetëm Shqipëri.
A ju më përsipër, se për mos u djegur juve dhe kishim të ato që era ata.